Muri me Meksikën, gjykata e lartë vendos në favor të Donald Trump. Gjykata e lartë e Shteteve të Bashkuara të Amerikës ka vendosur në favor të presidentit Donald Trump që të përdor miliarda dollar fonde të buxhetit federal për të realizuar premtimin e tij kryesor të fushatës, ndërtimin e një muri përgjatë kufirit me Meksikën. Vendimi i gjykatës në një niveli të ulët që u la në fuqi nga gjykata e apelit për ngrirjen e fondit të Departamentit të Mbrojtjes prej 2.5 miliard dollarësh u rrëzua nga vendimi i marrë të premten. Fitore e madhe për sigurinë kufitare dhe sundimin e ligjit ka deklaruar Trump në rrjetin social Twitter pas vendimit të gjykatës së lartë ku 5 kanë votuar pro dhe 4 kundër. Nga ana tjetër, një jurist për sigurinë kombëtare në Unionin Amerikan për Liri Civile, Dror Ladin është shprehur se komunitetet fetare, mjedisi dhe ndarja e kompetencave e përcaktuar në kushtetut do të dëmtohen përgjithmonë nëse Trump lejon të vazhdoj me plaçkitjen e fondeve ushtarake për një mur kufitar ksenofobik. Risjelli me vëmendje se Kongresi e ka kundërshtuar ndërtimin e murit përgjatë kufirit me Meksikën.